Po, realisht, që po ndodhë në Balkan, po të marrës në konvestrim të ngusht, e fokuson më mirë Shqipërinë në sy të partnerën dhe komtarë. Jo vetëm për faktin të më që ka një stabilitet brëndësë, por dhe të qëndrime të qartë që ka. Por vërësisht faktit tjetër do më dhe që kemi faktor tjerë politikë brënda vëndit, cilët kam bajtë qëndrime të dyzuar, atëm, nuk duhet të shkoj në aspektin e kundër të fjales, por që mendoj që për përfitimet vogla politike dhe në kuadrë të betejave politike që të ndodhen këtu mbajnë, thjesht çdo lloj qëndrimi që është të kundërt me atë që mban kryetari i maxhorancës, kjo gjithsesi mund ndikojë për ato betejat e brendshme këtu, sepse në një farë mënyre edhe në aspektin e brendshëm elektoral, aq më tepër që kemi hyrë tashmë në një fazën paraelektorale, kam përshtypjen se do të ndikojë, sepse varet nga kush është pozicionuar më mirë, edhe në aspektin e politikës jashtme, edhe në marrëdhënien me ndërkombëtarët, edhe në besueshmërinë dhe kush i rrit edhe imazhin Shqipërisë. Se Shqipëria në vetvete, duke qenë dhe vend i vogël, padyshim që e ka domosdoshme ndihmën e faktorit kombëtar, mbështetjen e tij, në një rajon ku gjithsesi gjërat mund ndryshojnë shumë shpejt dhe raportet janë shumë delikate. Fakti, do më dojnë që një herë pas zgjedhjeve që u ndodhën në Maqedoninë e Veriut, fillon të shikohet gjithë rajoni komplet ndryshe. Kjo dhe për vetë faktin se Maqedonia e Veriut është në qendër të Ballkanit dhe çdo luhatje që ndodh në Maqedoninë e Veriut ndikon në të gjithë rajonin. Gjithmonë është parë, domethënë. Dhe implikon në fakt katër vende të tjera: Serbinë, Greqinë, Shqipërinë dhe Bullgarinë. Po nuk është shaka. Po. Jo në kohë në 91-shin kur u shpall pavarësia amerikane u vendos. Por duhet përzier me shkop me Shqipërinë. Përderisa thuhet që qoftë edhe qëndrimi fundit apo çfarë ndodh me jo vetëm fitimi, po edhe akti fundit i presidentes së Maqedonisë së Veriut direkt ndikon marrëdhëniet direkte, themi, me Greqinë dhe me Bullgarinë, që të dy janë vende jo vetëm të NATO-s, por dhe të Bashkimit Evropian, kjo ndikon dukshëm në të gjitha zhvillimet e tjera. Këtu pasaj, Shqipëria ka rol në vetë dhe që Rama tenton të mbaj dhe të një farë mënyre dhe të përvetësoj, do më thënë, si një lider nga vendet e Ballkanit Perëndimore, cila është më e hapur dhe më e besueshme, themi, si partner. Dhe ky do të jetë, mendoj që një aset i cili do t'i vlej shumë në vijushmëri. Okay. Edhe për zgjedhjet elektorale, por edhe më tej. Aq më tepër kur kemi këtë lloj dallueshmërie dhe me liderët e tjerë. Ballkan apo Ramës vet. Je shiko, merren kompleks për gjën. Tani mos. Pra roli ti po them. Pra roli ti fokusohet i vlen dhe aty. I vlen aty edhe në aspektin elektoral. Do të marrësh të shkojmë në Ballkan. Do të kemi hallin sa i vlen aty, kupton? Këtë kisha pyetur. Shiko, këto janë gjithë të lidhura me njëra tjetrën. Tani ti çfarë pret? Pret domethënë që kush fokusohet më mirë, pra unë këtë thash. Aq duke shfrytzuar edhe qëndrimet që mban politika shqiptare për kundërshtarët e vet. Po situata në Ballkan, jo si dalin e sapet e këtyre në. Jo, Mario, janë gjithë të lidhura, apo thua ti po e lidhe edhe mitingun këtu me fushatën elektorale. Patyshim. Është pjesë e një fushate elektorale. Këtë po ta them. Por në gjithsesi duhet parë në kuadrin edhe zhvillime të tjera, dhe unë e thash këtë gjë përpara. Në këtë aspekt unë shikoj që pavarësisht se duket sikur jemi në faza turbulencash retorikash midis Greqisë dhe Shqipërisë, u mendoj që zhvillimet në rajon mund ndikojnë pikërisht për të kundërtën e asaj që duket. Pra do të kemi një afrim shumë të madh, një bashkëpunim shumë të madh. Ajo çfarë kish piketim Rama, mendoj unë, ka qenë pikërisht kjo që trajtohet si partner, jo si vasal. Okay.